pare është rëndësishme me e pranu se cilin këtë studiu për neve, që prej që ka ndodhë, ai për dit ka fol për rrezikun, për sulmin, për klanin, për zgjerimin e luftës në Ballkan, për këto, për dit ka fol. Do më nësari ka orë, mundësia ka fol. Ka bo analiza për... Na ka shtim panik. Qytetarët e Republikës Kosovës në javë të pare ka njësë më nu që nisi lufta. Si rezultati panikut njërës kanë ble ma shumë, se sa kanë pas nevoj, e ka shkaktu ai panikun. Tha po antarësuhëm NATO, tu e di që s'ka shansë po antarësu NATO. Kryeministri Kurti e din, nuk e kjo punë që se ka kriju një komision me Gjelal Sfesin aty, se për shtas ka këmë antarësu në NATO. Nuk kjo, a i din këtë sene. Pas ta i tha fondin e sigurisë. Fondin e sigurisë, Albin Kurti, nuk e ka bo për me ble armë, si ju e dini, 10 milion. E që ashtu qështë të 10 milion, NATO, po asni 100 milion euro, asni 100 milion euro, asni 100 milion euro me i paqit qytetarët e Republikës Kosovës, asni dit luftë me Serbi nuk në krymë punë. E pse po i bën këto, pse? Po e bën me e mobilizu situatën politike në Kosovë, sepse a i pëdën, jo me zhjith paqen me Serbin, po a i pëdën me bin botën demokratike, që kjo është knej përëndimori për balë një agresori anë e dhe me shtinë konflikt këtë punë. Nuk ka arsye me folë për dytë për konflikt nëse s'don konflikt. Për kundrazi, nëse s'don konflikt, edhe kur të sulmën tjetëri, t'i këshyur ka pak me neutralizu, se thu, ma mirë me shkoj ma thellë. Kur t'i e ka dëshiru konfliktin. Edhe kjo është gabimi që e ka bo dhe kur t'i erdhen përëndimi, në veçanti shëbëhot dhe i thanë, pozicioni i status quo-së, se status quo-ja, di qësh përkthehet në fjallë konkretet Albin Kurtit. Na s'kemi nevoj për marrëveshje. Ma di s'kemi nevoj asë për njojën e Serbisë. Na jetojmë edhe pa njojën e Serbisë. Jo e keni dhe që u kryministin Kurti. Të thonë në vazhdimësi, qërë, ndashim në njojën, në njojën, po na jetojmë pa ta, funksionojmë pa ta, kemë funksionu dhe i tash, bile shteti dhe majvor. Që kjo status quo-ja. Po faktu është që mujna me jetu, edhe pa njojën e Serbisë. Jetojnë. Ti mund është me jetu edhe me gjusë racionit bukës. Po, dikush është tu... A i ka që ka thot deklaratën, mujna me jetu, pa njëve në zërbis. Me që fatë këtë si që jemi shtu, du të mi pa mas një qytetarët e Republikës Kosovës. Po, nëse s'ta jep kur, ta shtu s'mun është me i metin vonë për zërbis. O, ti dush me bo për vjekit, o, nuk im të thonë me bimë. Se na e këna provu me po që, e ki provu me nëzitit konfliktet, nuk pëtë mërë seriosisht, për provuan me gjithë. Nuk jënë të e nëshu veç për shkak të Albin Kurtit. Po, nuk jënë të e nëshu veç për shkak të raportet me Serbin, jënë të e nëshu për shkak... Po, raportet me Serbin... Se të mërësh me i krytë do ku, pa e posë raportet të mirë... Jo, regullimi raportet me Serbin në shështë e kyqen zhvillimi në Kosovës. Ajo është pa dyshem. Menagjimin e QKU-së përmirësimi raportet me Serbin nuk ta regullar. Po, QKU-ja nuk regullohet pa finanza, pa qyra, pa... Se ta regullar. Se që shpeshe, unë edhe ti, zona, në leo jemi të full që një 20 minuta për qëtë problem. Mës me pa pas probleme me Serbin, mës porin au kishë shliru truni, edhe ishi marrë me sende tjera. Ishi shëndëtësia që ti po thunë. Jo, jo, është që është e investime. Jo, jo, që të shysh. Pse është rëndësishme raporti? Se të më nëshme pas një ministrë të dëpë shëndëtësisë, nuk e regullë. Parem, pse është rëndësishme raporti me Serbin në një shtetë të cili përherë është në konflikt, po thuj se fillon konflikti këto, kërkush edhe nuk e investon. Kosova duhet me ndrejsh këto raporte, Kosova duhet me orientu, Kosova duhet me imbyllë këto gjana për me pas edhe investitor. Jo, se pas investime seriose në Kosovë s'ke pas kur, sepse nuk u kanë atmosferas, nuk u kanë klimas, nuk u kanë vendi. Po jo pse dikush nuk e ka liu në Kosovë, po Kosova është në vend i përheshëm pothuajse në konflikt. Kështë është i rënditun në atë regjistrat ndërkombëtar për çështje të investimeve. Prandaj raporti me Kosovën është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe sigurisht që Molliçaja ka drejtë, po thotë diet që është po mund të ekzageru se apo nuk është do të mekon ekspert ekonomist. Jo, nuk është ekzagerim. Investim serioz është ajo. Jashtëzakonisht i rëndësishme politikën e jashtëme Kosovës ka jashtëzakonisht i rëndësishme.